Rikëthimi temperaturave të nëzete në këto ditë gushti ka shtuar numër në zjarëve në Gjirokaster të shkaktuara në si pyjore dhe kulosore. Për gjatë ditëve të para të gushtit janë regjistruar 10 vatë razjari, kryesisht në pyje kulota, në zonë e Lazaratit, Cepos, Lungjeris e të tjerë. Për lokalizimin e zjarëve është dashën në e shëbimit e arfikës dhe strukturave të bashkisë ndërsa flakët kanë rizikuar shtëpit dhe jetët e banorve, Shërbimi i Zarfikës apelon që si shkak i motit të nxehtë banor të tregojnë të, të kujdesshëm për parandalimin dhe evidentimin e zjarreve në pyje kullota apo dhe qendrat e banuara. Vëmëndje e shërbimit zjarëfikës përveç se kemi në lagjët e simë të gjithetit e dhe në përbanesa, kemi vëmëndja kryesore në këtë periud është, sidomos në stinë e vërës, është zjarët në pije kulota. Me nglitin e temperaturave, unë përsëri bëj një apel që të bëjnë kujdes të shtuar të gjithë administratorët, blektorët, komuniteti i bashkisë madhe, pasi në këtë drejtim ne kërkojmë më shumë vëmëndje dhe më shumë përkushtim për mos të lejuar që zjarët të marën për të mëdhade të kryojnë dëme në, në infrastrukturë dhe në pje kulota. Shërbimi zjarëfikës për e të regon një kujdes të veçant për endalimit dhe ndërhyrës në ko në situatat e zjarëve në zonën muzeale dhe pika turistike të gjyrokastrës të cilat vizitohen nga një numëri lartë turistës shventas dhe të huaj.